dytë e periudhës së triodit për besimtarët e krishterë ortodoks quhet e diela e djalit plan prishës. Pjesa e sotme e ungjillit sipas Lukait sjell në vëmendjen e besimtarve rëndësinë dhe shenjtërinë e familjes për mbi çdo gjë. Paravolia që lexohet sot në kishë tregon marrëdhënien e një babai me dy djemtë e tij. Më i vogli prej bijeve i kërkon të atit pjesën e tij të pasurisë dhe largohet duke lënë familjen më të mirë. Por ajo që mendoi se do të sillte liri e gëzim i solli të kundërtën. Pasi i shpenzoi gjithë pasurinë që i dha i ati, përfundoi duke ngrënë ushqimin e derave. I penduar thellësisht vendos të kthehet në shtëpi tek i ati. Dërsa djali i madh ishte i mirë, punëtor, i urtë dhe njëri pa fjalë, një djalë të tillë kushdo të donte ta kishte. Kur mori vesh që vllai i vogël që kthyer dhe po bëhi fest, u revoltuar dhe nuk donte të hynte në shtëpi. Nga ana tjetër, ati tregohet i dhemshur, i dashur, i kaçëm të fal gabimet e bijve të tij. Mesazhi që përcillet sot në kisha është se kisha është familja e madhe besimtarve. Perëndia dhe aty ynë dhe të gjithë ne, sipas veprave që kryejmë, i ngjajmë djalit të madh ose atit të vogël. E diela e sotme përcjell unikalitetin e institucioneve të familjes. Çdo njeri e gjen plotësisht qenien e tij pranë familjes, pranë xhirit të saj. Familja është e shenjtë dhe duhet trajtuar si e tillë.